të tremb. Po ky është një emision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Pain of Salvation, Sleeping Under the Stars, dhe nuk mund të ri pa thënë që sa herë që unë e fshi nga memoria Bleonën, thjesht e fshi, do të thënë unë harroj që ka një Bleon në këtë botë. Bleona ja del të më dalë përpara. Në më dhërë, si kur ti do të shpëtosh gjallë, gjithmonë është një makinë që të del diku aty ku se pretet të përplas mas murit. Dhe kam fjallën për këtë batutën e Bleonës, që ishte shumë për të qeshur, edhe pse merdi një moment dhe për të qarë, e cila tha diçka të tipit, mbas i dolën lajme që pas kërshqen diku në listën e PD-s, a ku dimu se çfarë, ku mund t'jetë dhe një Bleon tjetër, dhe okay, ose nuk është vetëm një Bleon Shqipëri, pas ka thënë diçka të tipit, unë zgjedh vetëm qeverinë e Shteteve të Bashkuara. Ku Bleona konfirmoi edhe një herë që përpara green cardit amerikan nuk vendos asnjë njeri dhe asnjë lloj dokumentacioni tjetër. Dhe mirë e bën në fund të fundit o DJ Wiz. Po i ndodhi diçka e keqe për shembull në Afganistan Bleonës. Kush do shpëtoi Bleona atje? Qeveria shqiptare? Do çojmë ne një ministër të brendshëm atje jashtë, apo kujt do çfarë, domon ministri i policisë për ta shpëtuar? Ja, nuk e bëjmë dot. Amerikanët do shpëtojmë. Big in Japan. Kemi një këngë të vjetër, po që ka ardhur me një lustër të re. Ta janë Guano Apes. Unë largojmë nga studio, do të rikthehem mbas një jave për një tjetër ditë kur nuk është e hënë. Unë jam Coloreto Cukali, kjo është Top Albania Radio. Dhe tani do shkojmë rëndshëm, lartësisht fuqishëm në Japoni. Big in Japan me Guano Apes. Sot nuk është e hënë.